Përshëndetje të nderuar shikues, jemi së bashku në edicionin informativ të orës 14 këtu në studion e Blu Televizion. Plazhet e Radhimës vijojnë të tërheqin një numër të lartë pushuesish, duke u kthyer në destinacion të preferuar të Bregdetit të Vlorës. Turist nga vete të ndryshme të Europës me styrje nga Zvicra dhe Slovakia shprehen të mahnitur me plazhet, ndërsa vlerësojnë shërbimet e ofruara. Plazhet e Radhimës vijojnë të tërheqin një numër të lartë pushuesish duke u kthyer në një prej destinacioneve më të preferuara të Bregdetit të Vlorës. Krahas turistëve vendas dhe atyre nga Kosova, në këtë zonë po pushojnë dhe shumë turistë nga vende të ndryshme të Europës, me styre nga Zvicra dhe Slovakia. Pushuesit shprehen të kënaqur me atë që kanë gjetur në Vlorë dhe veçanërisht përgjatë Bregdetit të Radhimës. Ata vlerësojnë shërbimin e ofruar si në strukturat akomoduese, ashtu edhe përgjatë vijës bregdetare. Pastërtia e plazheve, klima e favorshme dhe kushtet e akomodimit janë disa prej elementeve që turistët veçojnë gjatë qëndrimit të tyre. Ata thonë se shërbimet e ofruara kanë qenë në nivele të kënaqshme, duke bërë Radhimën një zgjedhje të përshtatshme për pushimet verore. Një pjesë e turistëve vizitojnë zonën për herë të parë, por shprehen se eksperjenca e tyre ka qenë pozitive dhe se do të rikthehen sërish. Ata thonë se Radhimën do t'ua sugjerojnë dhe miqve dhe të afërmve të tyre në vendet ku jetojnë dhe punojnë. No, it's our first time in Albania. Yes. Vi nga Zvicra dhe është herë e parë që vizitoj Vlorën. Është një qytet shumë i bukur dhe më pëlqen shumë. Mendoj se do të rikthehem sërish këtu. Plazhi i Radhimës është plazhi im i preferuar nga të gjithë ata që kanë vizituar deri tani. Është kristal dhe shumë i pastër. Komuna e Prizrenit. Vini gjithmonë për pushime? Si vjet era parë që kam marrë, kësa janë shumë bukur. Se disa vite i kemi kaluar poshtë, tash kemi ardhur. Apo e kundërt, e poshtë nalt nuk jemi në hotel. Është një hotel Regjina, e kanë një staf excepcional. Po ti kesh se unë kam punuar gjithë në hotele, 35 vite në hotele në Zvicër. Të kesh 100 certifikata, që mos ta kemi mysafirin atë buzëqeshjen, nuk vlen ajo certifikata. Faleminderit për stafit. Shumë bukur kemi kaluar, që 3 ditë jemi këtu, sot do t'ikim, se pak kohë kemi. Plazhi këtu s'ka duhet. Plazhi bukur, ajri pastër, komunikacioni nuk është i dendur. Vetëm Zoti më mirë, më nuk di çka me çu këtu, më falni. Faleminderit shumë. Slovakia. Jam nga Slovakia dhe kam ardhur me pushime në Vlorë së bashku me të dashurin tim. Vlorën e pam fillimisht në rrjetet sociale dhe na pëlqeu shumë, ndaj vendosëm ta vizitonim. Kur mbërritëm dhe e pam nga afër, na u duk edhe më e bukur. Më pëlqen shumë deti, natyra dhe gjithçka që kemi parë deri tani. Fluksi pushuesve përgjatë Bregdetit të Radhimës vijon të mbetet i lartë, edhe në pjesën e dytë të muajit gusht. Prania e turistëve nga vende të ndryshme të Evropës tregon se zona po tërheq gjithnjë më shumë edhe tregun e huaj. Me pritshmëritë që lëvizja turistike të vijojë dhe gjatë javëve të ardhshme, Radhima konfirmohet si një nga pikat më të frekuentuara të Bregdetit të Vlorës, ndërsa vlerësimet pozitive të turistëve dhe dëshira e tyre për të rikthyer mbeten një nga promovimet më të mira për zonën. Flakët që u shfaqën mbrëmjen e njëjtë në kodrën e fshatit Dukat janë përhapur gjatë natës në drejtimin e malit të Çikës, të angazhuar forcat e emergjencave civile dhe forcat e armatosura, ndërsa 2 avion kanë mbërritur që në orët e para të mëngjesit për të bërë të mundur lokalizimin dhe shuarjen e flakëve nga ajri. Një zjarr i përmasave të konsiderueshme ka prekur prej mbrëmjes së ditës së enjte kodrat e fshatit Dukat. Zjarri ka avancuar edhe për shkak të temperaturave të larta, por edhe erës së fortë e cila favorizon nëpërhapjen e flakëve. Prej mëngjesit të sotëm është ndryrë nga tereni, por edhe nga ajri.
janë rreth 40 forca të armatosura të cilat janë në teren së bashku me emergjencat civile të Bashkisë së Vlorës, por edhe emergjencat e tjera, ndërkohë që nga ajri ishte ndërhyrë fillimisht me 2 avion për të bërë të mundur lokalizimin dhe shuarjen e zjarrit. Situata avion të mbetet ende problematike për shkak të terenit të vështirë dhe ndërhyrjes mjaft të vështirë pikërisht nga tereni, ndërkohë që është kërkuar ndihmë që të vijohet me ndërhyrjen nga ajri për të bërë të mundur lokalizimin dhe shuarjen e flakëve. Tymi ka mbuluar një pjesë të mirë të zonës, ndërsa situata avion të mbetet nën monitorim. Një zjarr I përmasave të mëdha përfshiu zonën mbi fshatin Dukat, ndërsa dyshohet se zjarri ishte I qëllimshëm. Flakët janë shfaqur rreth orës 19 të mbrëmjes së enjte, fillimisht në 4 vatra, ndërsa gjatë natës zjarri është shpërhapur në një sipërfaqe të konsiderueshme në drejtim të malit të Çikës. Forcat zjarfikse dhe mjetet e shërbimit zjarfikës kanë mbritur në teren prej orës 04 të mëngjesit. Në operacion janë angazhuar dhe rreth 40 forca të ushtrisë në drejtimin e strukturave të emergjencave civile. Nga distanca, përmasat e zjarrit janë të frikshme, me flakët që vijojnë të përhapen në terenin malor. Forcat në teren po punojnë për izolimin e vatrave, ndërsa për shkak të terenit të vështirë, operacioni pritet të zgjasë me orë. Zjarfikësit duhet jenë të pajisur me ujë dhe ushqime për të përballuar qëndrimin e gjatë në teren. Aktualisht, era nuk është e fortë dhe nuk favorizon përhapjen e zjarrit. Nëse do të kishte erë të fortë, flakët rrezikonin të përparonin në drejtim të parkut kombëtar të Llogoras. Forca zjarfikëse dhe ushtria vijojnë ndërhyrjen me shpresën që zjarri të izolohet dhe të mos përparojë mëtej. Një burr dyshohet se I ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga balkoni I banesës së tij në katin e 8 në lagjen 28 nëntori pranë kishës ortodokse. Ngjarja ndodhi rreth orës 9, ndërsa policia ka mbërritur në vendngjarje dhe po heton rrethanat e saj. Një ngjarje e rëndë është regjistruar mëngjesin e sotëm në lagjen 28 nëntori pranë kishës ortodokse, ku një burr dyshohet se I ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga balkoni I banesës së tij në katin e 8 të një pallati. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 9 të mëngjesit të kësaj të premte. Sipas informacioneve paraprake, burri jetonte në banesë së bashku me vllajën e tij binjak. Pak momente përpara ngjarjes dyshohet se ai ka kërkuar të vllajt të zbrisë poshtë për të marrë diçka. Pasi vllai është larguar nga banesa, burri dyshohet se është hedhur nga balkoni I apartamentit që ndodhet në katin e 8. Ngjarja ka alarmuar banorët e zonës, ndërsa në vendngjarje kanë mbritur shërbimet e policisë së Vlorës. Rrethanat që mund të kenë çuar burrin drejt këtij akti të rënd mbeten ende të paqarta. Policia pritet të sqarojë dinamikën e plotë të ngjarjes, ndërsa po mblidhen të dhëna dhe dëshmi për të përcaktuar rrethanat në të cilat ajo ka ndodhur. 2 persona janë dëmtuar rënd pas ditën e enjte në Vlorë në 2 ngjarje të ndara. Një shtetas italian dyshohet se është rrëzuar nga një shkëmb pranë tunelit, duke pësuar traumë në kokë dhe ndodhet në kohë të kuq në spitalin e Vlorës. Ndërkohë, një tjetër person dyshohet se është sulmuar me sende të forta dhe është transportuar në spital në gjendje të rëndë. 2 ngjarje të rënda me 2 persona të dëmtuar janë regjistruar gjatë pasdites së së enjtes në Vlorë. Në një prej rasteve, një shtetas italian është dëmtuar rënd pasi dyshohet se është hedhur nga një shkëmb, pak pasi kalon tunelin. Sipas informacioneve paraprake, ai ka pësuar traumë në kokë dhe është transportuar me urgjencë drejt spitalit të Vlorës. Mësohet se pacienti është në kohë të kuq, ndërsa stafi mjekësor po vijon ndërhyrjet për t'i dhënë ndihmën e nevojshme. Ende nuk dihen rrethanat e plota të ngjarjes dhe shkaqet që çuan në rënien e tij nga shkëmbi. Ndërkohë, një tjetër person është dëmtuar rënd në Vlorë pasi dyshohet se është sulmuar me sende të forta. Ngjarja është raportuar në qendrën e emergjencës, ku I dëmtuari është klasifikuar me kohë të kuq. Ekipi mjekësor ka ndërhyrë për t'i dhënë ndihmën e parë, ndërsa personi është transportuar drejt spitalit për të marrë trajtimin e nevojshëm. Në të dyja rastet rrethanat e plota dhe shkaqet e ngjarjeve mbeten ende për t'u sqaruar. Autoritetet pritet të japin më shumë informacion në vijim, ndërsa vijojnë hetimet për zbardhjen e dinamikës së secilës ngjarje. Me 3 grupe kontrolli në teren, AKU vijon inspektimin në të gjithë qarkun edhe në pikun e sezonit turistik. Kreu I AKU Vlorë, Endri Hyseni, thot se situata është përgjithsisht e qetë, ndërsa problematikat e konstatuara kanë qenë të vogla dhe kryesisht në biznese sezonale apo subjektet me risk. Me krijimin e task forcave dhe planin e masave, siguria ushqimore ka qenë një nga prioritetet kryesore të këtij sezoni turistik. Tashmë edhe në pikun e sezonit kontrollet në terren nga AKU vijojnë në të gjithë qarkun, duke pasur mbështetjen edhe të drejtorisë së përgjithshme. Kreu I AKU-s Vlorë Endri Hyseni konfirmon se aktualisht në terren janë 3 grupe kontrolli, të cilat koordinohen edhe me grupet e ardhura nga drejtoria e përgjithshme. Hyseni thekson se në përgjithësi, situata sa I përket sigurisë ushqimore ka qenë e qetë, me problematika të vogla të konstatuara kryesisht në bizneset sezonale apo subjektet me risk, të cilat kanë qenë edhe në fokus të kontrolleve. Atëherë, për sa I përket inspektimeve të realizuara nga drejtoria e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për qarkun e Vlorës,
Jemi në terren gjatë gjithë sezonit turistik duke nisur që me krijimin e task forces dhe planit masave të marra nga Drejtoria e Përgjithshme e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit që në fillim të sezonit turistik. Aktualisht jemi duke vjuar inspektimet në bazë planit të punës dhe në bazë të nivelit të riskut dhe planit të masave të ndërmarra dhe të parashikuara në urdhrin e ardhur nga Drejtoria e Përgjithshme. Drejtoria e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Vlorë është duke vjuar kontrollet për sa i përket të gjitha problematikave që kanë të bëjnë me sigurinë ushqimore. Këto kontrolle janë të shtrirë në të gjithë qarkun, 7 bashkitë e qarkut Vlorës, të mbështetura edhe nga trupa inspektuese e Drejtorisë së Përgjithshme, e cila bën të mundur realizimin e gjitha këtyre kontrolleve dhe të gjithë operatorët e biznesit që përbëjnë risk për sa i përket ecurisë dhe mbarvajtjes të sezonit turistik për të garantuar sigurinë ushqimore. Kontrollet në Vlorë do të vijojnë deri në fund të sezonit, në fillim të shtatorit. Sipas AKU-s, në subjektet e veçanta është bërë edhe bllokimi i produkteve me problematika, ndërsa deri tani situata ka qenë brenda pritshmërive. Në Gjirokastër, vlerat e folklorit, etnografisë dhe traditat e trashëguara ndër breza janë shndërruar në resurse të zhvillimit të turizmit, ndërsa mbrëmjet verore gjallërohen nga ansamblet dhe grupet folklorike që performojnë në rrugët e kaldrëmta. Të shumt janë turistët që shfaqin interes dhe për t'i mësuar ato. Në Gjirokastër, vlerat e folklorit, etnografisë, traditat e trashëguara në breza tashmë janë shndërruar në resurse të rëndësishme për zhvillimin e turizmit. Mbrëmjet e verës, ansamble dhe grupe folklorik performuan në skenat artistike të improvizuara në rrugët me kaldrëma, duke të rrequr interesin e ardashësve dhe turistëve. Koncerte të tilla rjetësojnë vlerat e folkut dhe traditës, si dhe zgjojnë interesimin e vizitorëve për të qëndërpranishëm në Gjirokastër. Pjesëtarët e shoqërisë kulturore Gura e Picarit shprehen se këngët dhe vallet popullore shqiptare tashmë preferohen të mësohen dhe nga turistët. Aktivitetet sistematike normal që ndihmojnë jo vetëm për konsolidimin e grupeve në tërësi, se polifonia është një çike e vështirë për tu realizuar, por konsolidon variacionet melodike, vokalet, kostumografinë në tërësin, pra etnografia si pjesë e rëndësishme e folkut evidentohet te këngët, vallet nëpërmjet interpretuesve, dhe kështu që këto variante, këto aktivitetet të organizuara nga institucionet të ndryshme, siç është bashkia që ka sot këtë isom i kaldrëm, normal që është një aktivitet i përvitshëm që shoqëria kulturore Gura e Picarit tani e ka një lloj simboli, sepse Gjirokastra, ky qytet i gurtë, jo vetëm që derdh këngën polifonike si një këngë rrallë e UNESCO-s, por ajo rreth vetes ofron turistë të cilët përkthehet në ekonomi. Është duke vazhduar në rrugën e saj për promovimin e vlerave folklorike dhe sidomos të polifonisë si gjë e shenjtë dhe e rrallë. Pra, folku përkthehet jo vetëm në traditë, por dhe në ekonomi. Pra, të gjitha bizneset, kudo që janë, normal që nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme të organizuara nga këto institucione shërbejnë për nxitjen e turizmit. Është shumë emocionuese. Kënga popullore është diçka e rrallë, veçantë, tradicionale, dhe përpiqemi të vazhdojmë të ruajmë traditën, ta promovojmë dhe tek brezat e ri. Emocioni i veçantë. Unë jam migrante, vi në patër të Greqisë. Atje kemi krijuar një grup Zëri Traditës. Kam ardhur këtu, jam Gjirokastrite, kam ardhur këtu sot, këndoj bashkë me grupin Gura e Picarit. Trashëgimia kulturore e pasur e zonës së Gjirokastrës është një vlerë e paçmuar për traditën kombëtare shqiptare, ndërkohë që kënga, isopolifonia tashmë është pjesë e fondit të UNESCO. Revista prestigjioze polake Ambassador i ka kushtuar një artikull të veçantë Shqipërisë, duke sjellë një panoramë të bukurive natyrore, Bregdetit, qyteteve historike, trashëgimisë kulturore, arkeologjike dhe mikpritjes karakteristike të vendit tonë. Revista prestigjioze polake Ambassador i ka kushtuar një artikull të veçantë Shqipërisë, duke sjellë një panoramë të bukurive natyrore, Bregdetit, qyteteve historike, trashëgimisë kulturore e arkeologjike, Alpeve shqiptare, gastronomisë dhe mikpritjes karakteristike të vendit tonë. Artikulli e prezanton Shqipërinë si një destinacion autentik, dinamik dhe i gjithnjë më tërheqës në Ballkan, duke nxjerrë në pa diversitetin dhe pasuritë e saj natyrore dhe kulturore. Bregdeti shqiptar prej disa vitesh po konsolidohet si një nga destinacionet më interesante të pushimeve në Europë.
Këtu gjenden disa prej zonave më të njohura të vendit me plazhe të jashtëzakonshme, ujëra bruz dhe një atmosferë tipike mesdhetare. Një nga zonat më të njohura turistike mbetet ajo rreth Durrësit, vend ideal për ata që kërkojnë akomodim të rehatshëm pranë detit. Kjo zonë shtrihet përgjatë bregdetit të Adriatikut, ku ndodhen disa prej resorteve më të frekuentuara. Ndërsa gjatë sezonit të lartë shumë prej plazheve janë të mbushura me turistë, ende ekzistojnë vende të qeta dhe të izoluara që presin të zbulohen. Mali i Robit, Qerreti dhe Golemi po bëhen gjithashtu gjithnjë më të popularizuara. Në jug të vendit peizazhi ndryshon në mënyrë dramatike. Riviera shqiptare i majgjepës vizitorët me shkëmbin breslënës dhe ujërat e kristalta. Një nga vendet më të famshme është Ksamili, i njohur për plazhet e bukura, ishujt e vegjël dhe peizazhet spektakolare. Zona ofron gjithashtu mundësi të shumta për not, udhëtime me varg dhe çlodhje. Vitet e fundit, Shqipëria është ndëruar në një nga destinacionet turistike me rritjen më të shpejtë në Europë. Vendi po investon në infrastrukturë dhe turizëm, ndërsa përpiqet të ruajë trashëgiminë e tij natyrore dhe kulturore. Në një botë ku resortet po bëhen gjithnjë më të ngjashme me njëra tjetrën, Shqipëria mbetet një vend me karakter të vërtet. Ende mund të shohësh peshkatarë që riparojnë rrjetat e tyre në portet e vogla, gra të moshuara që ecin nëpër rrugicat e ngushta dhe fshatra tradicionale ku njerëzit vazhdojnë të jetojnë sipas zakoneve të tyre. Është një vend për ata që dëshirojnë të largohen turmave, të zbulojnë vende më pak të njohura dhe të përjetojnë një udhëtim më autentik. Shqipëria nuk të magjeps me luksin, por me thjeshtësinë, diversitetin dhe mikpritjen e saj të sinqertë, dhe pikërisht kjo e bën atë një nga destinacionet më magjepsëse në Europë. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.